Do të ndalim e fillimisht për të folur për takimin më të rëndësishëm, atë me Serbisë dhe Zvicrës, që normalisht do të ndiqet me këshëri edhe nga ana e shqiptarve. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra, nga Zyriu, me përparim Avdilin, kryetari i Këshillit Bashkiak të Zyriut. Përparim, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes. Përparim, si po e ndjek të Kubote, si po ndiqet në Zvicër më sakt? Po, po të prejse me padurim, kuptuat, me gjitha ato emocione që i kemi gjithmonë kur lunë Zvicra, sidomos edhe me djemë tanë shqiptarë, kështu që dhe jemi në pritit e një fitore pra, të Zvicrës. Si e ke parë këtë Kubote për Zvicrën? Kanë arritur të mposhten nga Brazili 1-0, por kanë fituar me Kamerunin 1-0. Rezultate minimale që duhet thënë për skuadrën e drejtuar nga Murat Yakin? Po pra, është ajo pra që kemi prit, me Brazilin mundesh me hup, me Kamerunin ka qenë obligim të fitohet, kështu që tani vetëm pritet që apo bëjnë me Serbinë dhe natyrisht që po presim që të fitohen edhe me Serbinë, që të kalojnë pra në fazën tjetër. Përparim, përshëndetje Olsi Karagjozi, duhet të bëj një pyetje që lidhet me lojtarët shqiptar. Këtë vit pas shumë vitesh, duhet të thënë, Zvicra ka grumbulluar vetëm 3 lojtarë me komësi shqiptare. Është një trend që është nxitur ndoshta edhe nga polemikat e kohëve të fundit për po themi për përgjeset e shqiptarëve në skuadër apo nuk ka prurje shqiptarësh për kombëtaren e parë. Jo, me siguri që ka, po ne po flasim për 3 shqiptarë nga një ekip 18-20 personash, sa janë gjithsej 22, domethënë është një përqindje zakonisht e madhe. Edhe pse jemi mësuar ndoshta më shumë shqiptar, besoj që duhet mjaftohemi ose të kënaqemi prapë me këta 3 shqiptar, janë ndër më të mirët madje, edhe është vetë kapiteni është për shqiptar, kështu që unë nuk besoj që Murat Yakin ka pas këtë ide se çfarë origjine kanë këta lojtarët, por ai ka përzgjedh lojtarët më të mirë, që ta bëjë ekipin më të mirë sipas mendimit të tij, edhe besoj që ka një ekip të mirë tani. Përparim, si është pasqyruar në mediat vendase kjo sfidë sot me përballë Serbisë? Ka patur natyrisht fryrje apo thjesht ndoshta stimulim për skuadrën që të fitojë përballë Serbisë? Jo, ka një fryrje, do të thonë, ka një rikujtim të lojës ose lojëve më parshme që kishte pra Zvicra me Serbinë. Rreth asaj që ndodhi edhe në Rusi atëherë, pra, kur shënuan pikrisht vetë Gjaka dhe Shasiri golat, dhe reagun pra me formën e Shqiponjës me duar, në mëndën po mediat po e tematizojnë pra këtë çështje prap, ka një po tentohet të fryhet prapë ajo tematika, dhe pse në Zvicër, nuk e di si është në Shqipëri, po në Zvicër atmosfera e përgjithshme e futbolit nuk është sigur në kampionatet e tjera. Për shumë arsye, për dy arsye kuptohet, arsyeja e parë është ndoshta pak a shumë për shkak politikës ose çështjes së përzgjedhjes së vendit të Katarit, me gjithë ato tematikat politike që i kishte pra. Edhe por arsyeja kryesore me siguri është edhe vetë koha, sepse jemi në nëntor, tani madje në 10-or, dhe është pasakont për tifozët që të ketë kampionat pra në kohë të ftohtë. Me gjitha të dhe prapë, kur po lunë Zvicra, ka një atmosferë bukur, njerëzit po e presin pa padurim, si të mos që shqiptarët edhe më shumë dashna në këtë rasë. Por parim e që jemi të atmosfera, mund të na thuash pak se a ka fanzona, apo ku e ndjekin ndeshin zviceranët, por dhe shqiptarët për diskutim? Në Zyrif, faktikisht kësa radhe nuk ka dhe shumë fanzona. Êshtë dhe ftoft, pa diskutim. Êshtë dhe ftoft, po edhe përshka kasaj qështës Katarit, pra, sepse nuk po pajtohen njerëzit, nuk ka dhe madje thiri për bojkotim të kampionatit, përshka Katarit, përshka kë... Gjithësi besë skuadrën e tyre të zemrës duhet të mbështesin, sepse tashma jo është atje. Absolutisht, ata dhe pse flasin për bojkot, prapë Zvicën s'paku duhet të shofin, edhe e shofin, dhe më thonë mblidhën e për bare, në për restorane, ose me shoqërit të tyre, në për shpit të tyre, dhe i shofin loja. Njëjtë pra dhe unë do të shoh sot loja ndiku në një bar me shoqëri. Mirë, përparim të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Zyriu. Faleminderit.